Shani, ta kem shumë të mirë me Federatën e Futbolit dhe me Zotin Vokri. Biseduam për atë se çka mund bën mesri apo në tjashme në ndërkombëtarizimin e sportit Kosovës. Zoti Vokri, në vitet të dhjeta, kur Republika Kosovës ka qenë si ide, ka qenë ambasadori maj fuqishëm i ide së shtetit të Kosovës, ndërsa sot në cilësinë kryetarit Federatës e Futbolit, po bën një punë shumë madhe në ndërkombëtarizimin e sportit Kosovës. Konkretisht biseduam se çfarë mund bën Ministria jashtme gjatë ditëve, muajve dhe viteve të ardhme me qëllim që sporti Kosovës të antarësohet në shumë organizata evropiane dhe botërore. Po ishte një takim shkëlqyer shumë, më stërë kështu mirë, po në të vërtetë ne kemi pasur për krajën e Ministrisë punëve të jashtme gjatë gjithë këtij rrugtimi tu ku kemi arritur deri këtu dhe kemi qenë vazhdimisht në kontakt dhe për gjitha konsultat që janë bërë dhe gjitha problemet që na u kanë shfaq gjatë këtij rrugtimi kemi patur për krajën e plot të ministrit dhe të stavit të tij. Dhe ne falenderojmë sepse dhe forë punës të gjithëve të përbashkët kemi arritur dhe sot ku jemi këtu.